Një predikues tregon në fakt një histori interesante për një gjyshe nga familja e saj, ose më saktë nga familja e tyre që hipin në fakt në avion për herë të parë, edhe ajo nuk ishte sigurt në lidhje me përvojën që ajo kishte pasur në lidhje me shkëputjen nga toka të avionit. Edhe predikuesi në fakt tregon në vazhdim, kur ata e takuan, pra familjes takuan gjyshen në aeroport, kur ajo u kthye, një nga pjesëtarët e familjes e pyeti duke bërë shaka me të. E po, atë mbajti aeroplanin në rregull? Ajo u përgjigj në fakt pa qef. E po, mbajti, pastaj shtoi shpejt. Por unë asnjëherë nuk e lëshova gjithë peshën time në avion. Domethënë, u mbajti çik të vetja, jo plotësisht të avionit. Pastaj predikuesi bën një vëzhgim interesant të drejtë. Shumë të krishterë janë si gjyshja. E vërteta është që ne na mban plotësisht Perëndia, por nga ana tjetër ne kemi frikë ta lëshojmë veten plotësisht Perëndisë, gjithë peshën tonë Perëndisë. Si rezultat ai thotë ata i kanë mbërthyer shqetësimi dhe nuk janë në gjendje të shijojnë udhëtimin si gjyshja. Pra ne nuk shijojmë udhëtimin e jetës për shkak se nuk mbështetemi plotësisht tek Perëndia. Ne të gjithë besoj në një formë apo në një tjetër, dikush më shumë, dikush më pak, të gjithë e njohim shqetësimin apo jo. Ne shqetësohemi për gjëra të mëdha, ne shqetësohemi për gjëra të vogla, duke na mbërritur nga brenda. Në fakt, dikush e përshkroi shqetësimin në mënyrë grafike në këtë mënyrë. Si një rreke e holl, frike që rrjedh nëpër mendje, nëse inkurajohet, bën një kanal që thith të gjithë mendimet e tjera. Ne shqetësohemi nga gjërat më ndryshme, apo jo? Ne shqetësohemi për financat, ne shqetësohemi për shëndetin, ne shqetësohemi për fëmijët, ne shqetësohemi për martesën, ne shqetësohemi për shkollën, për punën dhe ju mund të shtoni listën pafund, apo jo? Shqetësimi në fakt është një barrë e rëndë që ne mbajmë për një kohë të gjatë. Dhe në fakt Fjalët e Urta 12:25 thotë shqetësimi në zemrën e njeriu e rrezon atë. Megjithatë, Zoti Jezu Krisht na premton neve si ndjekësit e tij që, siç thuhet te Gjoni 14:25, siç thotë Jezusi, unë po ju lë paqen, po ju jap paqen time, unë po ju jap, po jo si e bota, zemra juaj mos u trondit dhe mos u friksoft. Edhe Jezusi foli këto fjalë ngushëlluese në natën e tij më të errët, një natë përpara kryqëzimit të tij, edhe 7 herë në fakt në dhjetën e re Bibla i referohet Perëndisë ose Zotit si Zoti apo Perëndia i paqes. Kjo paqe mund të jetë në fakt gëzimi ose më saktë mund të jetë përvoja jonë e vazhdueshme e jetës tonë, por dikush mund të thotë e kam provuar shpesh herë, por është vështirë që të ndaloj shqetësimet. Pra si mund të ndalojmë shqetësimet? Edhe apostulli Paul i burgosur i Zotit na tregon pikërisht këtë te letra e gëzimit, letra drejtuar Filipianëve që ne po studiojmë, dhe ne kemi thënë që kjo letër është letra e gëzimit, nuk e di pse nuk funksionon kjo. Por kjo është një letër e gëzimit që apostulli Paul ka shkruar për kishën në Filipi, është një letër që në fakt na tregon që gëzimi nuk varet nga rrethanë, por gëzimi është në Zotin tonë Jezu Krisht. Jezu Krishti është në fakt gëzimi ynë. Edhe ju ftoj fakt ta hapni Biblën tek Filipianëve kapitulli 4, vargjet 6 deri në 9, edhe sot ne do shikojmë së bashku si mund të mos shqetësohemi dhe të përjetojmë gëzimin dhe paqen e Zotit. Pra si mund të mos shqetësohemi, por të përjetojmë gëzimin e Zotit. Në fakt herën e fundit ne kemi parë vargjet 1 deri në 5, edhe kemi parë që vargjet 1 deri në 9 në tërësi po flasin për qëndrueshmërinë shpirtërore të besimtarit. Ne jemi në betejë me çfarë? Me mishin, me botën edhe me djallin. Dhe në këtë kontekst ne kemi parë vetëm në vargjet 1 deri në 5 si të qëndrojmë në Zotin, duke ecur në dashurinë e Krishtit, në lavdinë e Krishtit, në qëndrimin e Krishtit, në gëzimin e Krishtit, në hirin e Krishtit dhe në praninë e Krishtit. Dhe sot ne do të vazhdojmë me vargjet 5 deri në 6 deri në 9, dhe do të vazhdojmë të flasim për qëndrueshmërinë e tonë shpirtërore, por të lidhur me shqetësimin. Edhe në fakt besimtarët në Filipi kishin arsye të ndryshme për të qenë të shqetësuar. Një nga arsyet që ata mund të ishin shqetësuar ishin për
për ndjekjet e jashtme, pra kundërshtarët e Ungjillit, ishin shqetësuar për apostëllin Paul që ishte në burg, ishin shqetësuar për Afrofroditin që kishte dërguar, nuk ishin sigurt gjendjen e tij shëndetësore, ishin shqetësuar për gjendjen e kishës, kemi 2 gra të shquara në kishë që nuk janë në një mendje dhe mund të sjellë përçarje në kishë. Pra ka një sër arsyesh që cilën ato janë shqetësuar dhe apostulli Paul shkruan në vazhdim këto vargje për të na treguar neve si të kapërcejmë shqetësimet dhe të përjetojmë paqen dhe gëzimin e Zotit. Dhe si fillim ne çfarë do të bëjmë është që do të lexojmë vargjet 6 deri në 9, kështu që ftoj të ndiqni nga ekrani ose mund të ndiqni Biblën tuaj. Pra Filipianëve kapitulli 4 vargjet 6 deri në 9. Mos u shqetësoni thot për asgjë, por në çdo gjë ja parashtroni kërkesat tuaja Perëndisë me anë lutjesh dhe përgjërimesh me falënderim. Dhe paqja e Perëndisë që ja ta kalon çdo zgjuarësie do të ruajë zemrat tuaja dhe mendjet tuaja në Krishtin Jezus. Së fundi, vëllezër, të gjithë gjërat që janë të vërteta, të gjithë gjërat që janë të ndershme, të gjithë gjërat që janë të drejta, të gjithë gjërat që janë të pastra, të gjithë gjërat që janë të dashura, të gjithë gjërat që janë me famë të mirë. Nëse ka ndonjë virtyt dhe nëse ka ndonjë lëvdim, këto mendoni. Ato gjërat që keni mësuar, marrë dhe dërgjuar nga mua dhe pat në mua, i bëni dhe Perëndia i paqes do të jetë me ju. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot, dhe lutemi së bashku që Zoti na flas përmes fjalës së tij. Lat i shtrenjtë, dia ju në vend në praninë tënde. Me ambirit të dashur dhe kërkojmë hir në këtë moment të dëgjojmë fjalën tënde. Na jep hir që të dëgjojmë atë me vëmendje, pranojmë dhe ndryshohemi prej saj. Na shfaq lavdimin tënde, na transformo arbërtëri mendjet dhe zemrat tona, të rjetën tonë. Jetojmë si Krishti për lavdimin e tij. Amen. Mirë, mesazhi që ne keni edhe në fletën tuaj, që ju keni marrë, mund të ndiqni përgjatë fletës tuaj, edhe mund të bani shënime shtesë, për si që keni dhënë. Por në fakt mesazhin që ne mund ta përmbledhim në vargjet 6 deri në 9 është pak a shumë në këtë mënyrë. Le të mos shqetësohemi për asgjë, por duke besuar te Zoti në çdo rrethanë, për çdo gjë le të lutemi me besim dhe falënderim dhe duke menduar dhe vepruar sipas fjalës së Zotit. Paqja e Perëndisë do të ruajë zemrat dhe mendjet tona, e Perëndia i paqes do të jetë me ne. Në fakt, do të shikojmë 3 përbërësit kryesorë të gëzimit, të paqes së Zotit. Njëri pak më mendje. Shqetësimin, pra përgjigjen e gabuar ndaj problemeve, le ta zvendësojmë me lutjen të menduarit dhe të vepruarit të duhur sipas fjalës së Zotit. Pra dëgjoni pak më edhe një me mendje, lutem. Shqetësimin, që është përgjigja e gabuar ndaj problemeve, le ta zvendësojmë me lutjen të menduarit dhe të vepruarit të duhur sipas fjalës së Zotit. Dhe ne në fakt do të shikojmë do ndiqni nga ekrani, mund të ndiqni edhe fletën tuaj. Do të shikojmë pikërisht këto 3 përbërës kryesor. Le të ndalemi tek përbërësi kryesor, lutja e duhur që gjejmë në vargun 6. Së pari, çfarë do të shikojmë në lidhje me lutjen e duhur, që është që shqetësimi është mosbesim te Zoti, mosbesim ndaj Zotit ose mëkat. Në fakt vini re, mos u shqetësoni është urdhërim nga Zoti apo jo. Edhe është një urdhërim që Zoti na urdhëron neve që t'i bindemi. Si rrim, shqetësimi është mëkat. Pra lejon ta them edhe një herë, shqetësimi është mëkat. Edhe ju mund thoni sa mëkat. Është mëkat po aq i rënd sa gënjeshtra, si vjedhja, sharja, kurvëria dhe tradhtia bashkëtorë ose çfarëdo lloj mëkati tjetër. Në gjëra fjala. Shqetësimi nuk është mëkat i pranueshëm. Sepse duket sikur shqetësimi është një mëkat i pranueshëm nga krishterët, është mëkat i papranueshëm. Por sigurisht ne duhet të mësojmë si mos shqetësohemi, sigurisht që nuk do të trajtojmë siç mund të trajtojmë në çdo gjë tjetër. Por në thelb, edhe një herë me lejon t'ju kujtoj që shqetësimi është mëkat. Pse? Sepse është mungesë besimi tek Perëndia. Shqetësimi në fakt është ateizëm në praktik. Pra ne jetojmë sikur nuk ka Perëndi. Ne jetojmë sikur Zoti nuk është sovran, ne jetojmë sikur Zoti nuk është i mirë. Shqetësimi e imagjinon të ardhmen krejtësisht të errët. Në fjalët e John Piper, ai thotë kështu: shqetësimi duket që është një dëshirë e fortë për diçka, e shoqëruar nga frika e pasojave që nuk do të plotësohet dëshira jonë. Pra, kjo dëshirë përfshin diçka që ne e vlerësojmë shumë, është diçka si paraja apo marrëdhënie të caktuara që ne mund të dëshirojmë. Shqetësimi është pikërisht gënjeshtrat që ne besojmë në lidhje me Zotin dhe në lidhje me rrethanat.
Shqetësimi është vjedhsi i gëzimit të Zotit. Shqetësimi është paralelizues sepse në fakt jo vetëm që na bën neve të fokusohemi te vetja dhe jo vetëm që ne nuk përmbushim përgjegjësitë tona, por madje nuk jemi në gjendje as të jemi të dobishëm për njerëzit e tjerë. As nuk mund të shërbejmë të tjerëve. Shqetësimi pra na pengon jo vetëm përmbushim përgjegjësi, por edhe përmbushim misionin që ne kemi si besimtarë në botë. Shqetësimi në fakt e vjedh edhe gëzimin edhe paqen. Megjithatë, unë do thoja që shqetësimi është i mirë. Edhe sa po thamë që shqetësimi është i mëkat, apo jo? Por dikush mund të thotë, po si mund të jetë shqetësimi i mirë? Në fakt shqetësimi është i mirë. Pse? Sepse nga ana shpirtërore ne kuptojmë që Zoti na zbulon neve se për çfarë janë gjërat që shqetësojnë jetën tonë, pra çfarë janë gjërat më të rëndësishme dhe na zbulon mosbesimin tonë dhe na jep mundësinë neve të pendohemi dhe të ecim me besim te Perëndia. Shqetësimi mund të ketë edhe pasoja fizike. Nuk e di a keni menduar ndonjëherë, pra nuk do thotë që çdo pasojë fizike ose gjërat që dikush po përjeton janë të lidhur me shqetësimin, por e vërtetë është që shqetësimi ka pasoja fizike dhe mund të numëroj disa. Nuk jemi në formë ose siç themi ne nuk jemi me hënë të mirë. Jemi të irrituar, të zemëruar, gjerësim, rrahje të shpejta të zemrës, dhimbje në kraharor, lodhje, nervozizëm, mungesë vëmendje dhe kujtese, marrje fryme, rënje flokësh, dikush mund të thotë janë shqetësuar shumë. Rënje në peshë, por jo patjetër. Panik, paralizë, i pavendosur, dhimbje stomakur, pra ulshra, sforcim muskujsh, pagjumësi, tensionin e gjakut, haushqimet shumë pa kontrolluara si mbëlsira, pra nuk e kupton pse kaq shumë uri, edhe jep makinës në mënyrë të çmendur. Edhe mund të vazhdoj lista në vazhdim. Por do t'ja lë në njërin nga ju të plotësoj listën. Por apostulli Paul te Filipianëve kapitulli 4, vargjet 6 deri në 9, po jehon faktikisht pasazhin që ne lexuam këtë mëngjes, ose pak mëngjes me komo, po pak më përpara, nga Mateu kapitulli 6, vargjet 25 deri në 34. Dhe Zoti Jezu Krisht që na do ne dhe është bariu i mirë, na jep neve keni në fletën tuaj. 5 arsye pse ne nuk duhet të shqetësohemi. Spari, Perëndia kujdeset për zogjt dhe lulet. Ai sigurisht që do të kujdeset për ne. Pastaj shqetësimi nuk ka vlerë sepse nuk ndryshon asgjë. Jezusi thotë shqetësohu sa duash, por nuk është se di nëse duke u shqetësuar në njëri ka ndryshuar në një gjë. Apo jo. Shqetësimi është paganizëm sepse në fakt kërkon gjërat e gabura dhe nuk është praktik e ndjekësve të Krishtit. Pastaj Perëndia është ati ynë qiellor. Jezusi thotë ai di tashmë mirë nevojat tona. Pra le të kemi besim tek Perëndia. Pra le të hapim sy çfarë është duke bërë në jetën tonë. Pastaj Perëndia do të sigurojë gjithçka që ne kemi nevojë nëse kërkojmë së pari mbretërinë e tij dhe drejtsinë e tij. Vargu 33, pra Mateu 6:33. Tani, lejoni ju të rreqë vëmendjen në këtë pikë. Kur ne jemi duke shqetësuar, çfarë po ndodh? Ne nuk po besojmë që Perëndia është sovran dhe i mirë. Ky është në thelb. Ne nuk besojmë që ai ka gjërat nën kontroll. Nuk besojmë që ai është i mirë. Nuk besojmë as te njohuria e tij, as te urtësia e tij dhe as nuk besojmë që ai madje është i plot fuqishëm, pengoj gjërat, edhe nuk besojmë që ai nuk bën gabime. Pra, në thelb ne çfarë po besojmë? Po besojmë çfarë po na thot neve vetja jon. Edhe si mund ta edhe ajo gjë çfarë ne themi zakonisht është si mund ta bëj Perëndia këtë gjë? Edhe ne mendojmë pak a shumë në këtë mënyrë. Unë jam një njeri i mirë. Jam një njeri më i mirë se të tjerët. Unë i besoj Zotit, unë lutem, unë lexoj Biblën, unë shkoj në kish, unë i shërbej Zotit. Pra si mund të më ndodhin mua këto gjëra? Pra unë nuk e meritoj këtë gjë. Nuk e meritoj problemet, unë meritoj të jemi lumtur. Pra ne po besojmë që ne jemi të mirë dhe nuk po besojmë që Perëndia është i mirë dhe nuk po besojmë që gjithçka që ne marrim çdo ditë është favor prej tij në Krishtin. Besimi ynë dallohet pikërisht në situata të vështira. Pra kur gjërat shkojnë mirë, sigurisht që ne kemi besim tek Perëndia. Çështja është kur gjërat janë ose duket sikur janë jashtë kontrollit, a kemi besim neve tek Perëndia? Dhe pyetja që shtrohet, gjithatë është si ndalojmë si shqetësuari. Tani, dëgjoni pak vëmendje. Kur apostulli Paul thotë mos u shqetësoni për asgjë, po thotë ndaloni tani, ndaloni së shqetësuari menjëherë. Edhe ai madje thotë mos u shqetësoni, madje thotë për asgjë. Dhe vërteta është që nuk ka asgjë të madhe për Perëndin që ta zgjidh edhe të merret me problemin ton,
Dhe nuk ka asgjë që ai nuk do të lejojë që nuk është për të mirën tonë. Apostulli Paul mani mend që është në burg kur ai shkruan këtë letër. Ai megjithatë ishte në rrethanë të vështira, nga rrethanë më të vështira që ne mund të imagjinojmë. Dhe unë fakt ju ftoj të lexoni vetë në kohën tuaj, 2 Korinthës kapitulli 11, vargu 23 deri në 33, dhe aty do të gjeni gjërat që Pauli ishte duke kaluar në tërë jetën e tij si apostull. Pra ideja është që apostulli Pauli nuk shkruan si një person që nuk e ka idenë se çfarë është shqetësimi dhe për çfarë mund të shqetësohesh. Por megjithatë, ai na urdhëron që të ndalojmë së shqetësuari menjëherë. Edhe është një urdhërim nga Zoti dhe Zoti nuk na urdhëron neve asnjëherë që të bëjmë diçka që ne nuk mund ta bëjmë, apo jo. Pra shqetësimi është mosbesim. Por së dyti, ne duhet ta zëvendësojmë përgjigjen e gabuar ndaj problemeve me lutjen e besimit për çdo gjë. Pra apostulli Paul po na thotë çfarë? Le të mos shqetësohemi thotë për asgjë, por çfarë bëjmë? Le të lutemi thotë për çdo gjë duke sjell kërkesat tona përpara Perëndisë. Tani ju kthej pak mbrapsht te Filipianëve 4 vargu 5, pjesa e 2 e vargut, ku apostulli Paul na ka thënë Zoti është afër. Pra çfarë do të thonë kjo? Do thotë që Zoti është afër teje. Zoti është pranë teje. Ndalosi shqetësuari. Ne gjithmonë Zoti është me ne. Dhe ne jemi në praninë e tij. Te Psalmi 145:14 thuhet Zoti është pranë gjithë atyre që e kërkojnë. Pra nëse ne do ta kërkojmë, Zoti do të jetë pranë nesh. Pranë gjithë atyre që e kërkojnë në të vërtetë. E vërteta është që kur ne shqetësohemi, ne shpenzojmë kohë, çfarë ndodh me shqetësimin? Shpenzojmë kohë duke I folur vetes tonë. Pauli thotë, ndalo së shqetësuar, që thotë ndalo së folur I vetes tënde, po kujt duhet I flasim? Apostulli Paul thotë shkoni te Perëndia, hapeni zemrën tuaj Perëndisë për gjithçka që po ndodh, në çdo detaj. Pra në vend që të ankohemi të tjerëve, në vend që të ankohemi vetes tonë, apostulli Paul çfarë po thotë? Le të flasim Perëndisë. Pra le të kemi besim tek Perëndia që është në kontroll absolut të gjërave dhe ka lejuar gjërat për të mirën tonë, dhe të mos kemi besim tek vetja. Te fjalët e urta 3:5-6 thuhet ki besim tek Zoti me gjithë zemrën dhe mos u mbështet në gjykimin tënd. Pranoje thotë në të gjithë rrugët e tua dhe ai do të drejtojë shtigjet e tua. Ai në fakt apostulli Paul këtu përdor 3 sinonime në lidhje me lutjen. Lutje që është në përgjithësi, përgjërime dhe parashtroni kërkesat tuaja Perëndisë. Pra, le të kujtojmë që Perëndia është Ati ynë qiellor që ka dhënë birin e Tij për neve. Ai kujdeset për ne dhe më të vërtetë dëshiron që ai të na dëgjojë neve, do të na dëgjojë si një baba I mirë. Kështu që apostulli Paul në thel po na thotë neve, paraqitoni përpara Perëndisë me kërkesat tuaja, me lutje, me përgjërim dhe paraqitni atij çdo gjë. Tani pse ne duhet I bëjmë të njohura Perëndisë, bëjmë të njohur Perëndisë, tani gjërat kur ai tashmë I di ato. Ne duke I sjell shqetësimet tona përpara Perëndisë, pra duke hapur zemrën tonë përpara Perëndisë, çfarë po bëjmë? Ne po shprehim besimin ton që Perëndia është sovran, është në kontroll të plotë të situatës dhe po shprehim besimin ton që Perëndia është I mirë. Pra kur ne shkojmë para Zotit me shqetësimet tona, ne po reflektojmë pse po shqetësohemi dhe çfarëdo që na shqetëson ja paraqesim Perëndisë, edhe siç thot Pietri te para Pietrit 5:7, thotë të gjithë merakun tuaj hidhen mbi të, sepse ai merakosët për ju. Tani, kur ne shkojmë tek Perëndia me kërkesat tona, ne edhe një herë po varremi plotësisht tek Perëndia. Ne po mbështetemi tek ai, po dorëzohemi krejtësisht tek ai. Dhe njëtën kohë sigurohemi që ai njeh dëshirat tona më të thella. Pra çfarë është ajo dëshirë që na kontrollon ose çfarë ne duam në atë moment. Në versionin e shqip mungon kjo shprehje ose mund të ishte futur kjo shprehje në praninë e Perëndisë. Dhe ne kemi këtë privilegj të madh gjithmonë që të shkojmë gjithmonë në çdo moment, Perëndia është afër, të shkojmë gjithmonë në praninë e Tij dhe ne me anë të Krishtit jemi pajtuar me Perëndin, kemi paqen me Perëndin dhe kemi një marrëdhënie personale me Perëndin që do thotë që ne mund të shkojmë në çdo kohë, në çdo moment tek Perëndia. Perëndia është afër, gjithmonë është pranë atyre, pranë bijve të Tij, siç një baba apo familje kujdeset për fëmijët e vet, ku janë, çfarë po ndodh, dhe nuk shkëputen dot nga prania e prindërve, ashtu edhe ne nuk shkëputemi dot nga prania e Perëndisë Atit tonë qiellor. Pauli çfarë po na nxit? Të shkojmë në praninë e Perëndisë me besim dhe me shpresë. Edhe ai thotë ndalos shqetësuari tani. Por çfarë? Lutu me besim Perëndisë.
Dhe në fakt, apostulli Pauli praktikoi vetë, do ju ftoj që ta lexoni vetë është pasazh i gjatë, do përmenda pak më herët. E 2 Korintëve kapitulli 11, vargu 16 deri në 33. Apostulli Pauli përmend nga problemet nga më të ndryshme, që thotë disa herë u qellua me gur, disa herë u burgos, disa herë dhe më probleme me përmbytje anije, nga rreziqet më të ndryshme, nga gjërat më të ndryshme pa imagjinueshme. Dhe megjithatë ai përjetoi paqen e Perëndisë. Pra, edhe një herë, ne i afrohemi Perëndisë jo vetëm me lutje besimi, por edhe me çfarë? Lutje falënderuese. Tani shikoni më tutje apostulli Pauli thotë, jo vetëm me besim dhe shpresë tek Perëndia, por edhe me falënderim. Tani, dikush mund thotë, unë jam lutur Perëndisë, unë i lutem fakt, dikush mund thotë vazhdimisht Perëndisë. Por dikush mund thotë, pse s'kam paqen e Perëndisë? Pse? Arsyeja është që ne shikojmë që lutja besimit nuk është vetëm lutje besimi e parashtrimit kërkesave, por është edhe një lutje falënderimi për situatën në të cilën ndodhemi, për problemet që ne kemi. Pra dëgjoni edhe një herë me vëmendje. Do thotë që ne jo vetëm parashtrojmë kërkesat tona Perëndisë, por e falenderojmë Perëndin për problemet në të cilët ne ndodhemi, për gjërat në të cilët ne ndodhemi, sepse ai ka lejuar. Dhe si e dim neve që ne po ecim në besim dhe si po ecim me lutjen e dur. Nëse ne falenderojmë Perëndin për problemet tona, për shqetësimet tona, do thotë që ne po ecim me besim tek Perëndia. Që do thotë që ne e falenderojmë Perëndin sepse ai është sovran dhe i mirë dhe e ka lejuar të gjithë situatën në të cilën ne ndodhemi për të mirën tonë. Lutja është shprehje e besimit tonë, jo vetëm kur gjërat shkojnë mirë, por lutja dhe besimi tek Perëndia edhe kur gjërat nuk shkojnë mirë. Ai ka gjërat në kontroll dhe gjërat janë për të mirën tonë. Perëndia pra po na vën neve në provë për të zbuluar çfarë ka në zemrat tona, çfarë është gjëra më e vlefshme për neve dhe ku është besimi ynë dhe na zbulon neve madje cilat janë mendimet tona, çfarë janë dëshirat tona, ku ne besojmë, çfarë na motivon neve. Edhe unë mund t'ju ftoj të kujtoni Jozefin. Bani mend që Jozefi në shitën vëllezërit e tij apo jo. Por thuhet që Perëndia ishte në të. Ai u trajtua padrejtisht nga Potifari dhe gruaja e tij u akuzua padrejtisht. Ndeti në burg pothuajse 10 vjet. Padrejtisht. Dhe megjithatë, te Zanafilla 50:20, ja Jozefi si thot: "Vëllezër të dashur, ju kishit qëllim të keq, por Perëndia kishte qëllim të mirë." Pra, Perëndia ka gjithçka në kontroll. Kujtoni Davidin që u përndoq nga Sauli për një kohë të gjatë. Lexoni Psalmin 119, vargu 65-72, ose në mënyrë të veçantë 119-71. Psalmisti thotë, dëgjoni pak më ndjes çfarë thotë psalmisti. Ka qenë një gjë e mirë për mua të jem pikëlluar. Pra dëgjoni me vëmendje. Psalmisti thotë, ka qenë një mirë për mua të jem i pikëlluar. Pse? Kështu që të mësoja statutet e tua. Pra, psalmisti është falënderues Perëndisë për pikëllimin e tij. Jo që është pikëlluar, çfarë rezultati ka në pikëllimin e jetën e tij. Pra çdo gjë Perëndia lejon në jetën tonë është për të mirën tonë. Nëse ne nuk besojmë që Perëndia është sovran dhe i mirë, ne do ndalojmë së shkuarit e Perëndia dhe nuk do ta falenderojmë atë. Në fakt e para Thesalonikasve 5:18, apostulli Pauli thotë kështu: "Për çdo gjë falenderoni sepse i tillë është vullneti i Perëndisë në Krishtin Jezus për ju." Pra cili është vullneti i Perëndisë për ne të gjithë që jemi ndjekës të Jezu Krishtit? Që të falenderojmë Perëndin për çdo gjë. Pra falënderimi është pjesë thelbësore e jetës sonë të krishterë. Pra mirënjohja ndaj Perëndisë për çfarë ai ka bërë, çfarë ai po bën, çfarë do të bëjë. Ne nuk falenderojmë Perëndin për problemet tona, por ne falenderojmë Perëndin për çfarë ai po bën përmes problemeve, përmes situatave tona. Dhe nëse ne nuk jemi mirënjohës dhe falëndërues edhe për problemet tona, dhe situatën në të cilën ne ndodhemi, ne nuk po ecim sipas vullnetit të Perëndisë, ne po mëkatojmë. Pra të jesh i krishterë do thotë të jesh mirënjohës. Kurdoherë që ne parashtrojmë kërkesat tona Perëndisë, pra le të vim me zemër mirënjohëse Perëndisë, me falënderim ndaj tij për çdo gjë, sepse në këtë mënyrë ne shprehim besimin që ai është sovran dhe ai ka në kontroll të plotë çdo gjëje dhe çdo gjë ka lejuar për të mirën tonë. Në fakt, jo besimtarët, ndryshe nga besimtarët, janë karakterizuar nga mos mirënjohja. Pra, besimtarët nëse karakterizohen nga falënderimi dhe mirënjohja ndaj Perëndisë, jo besimtarët karakterizohen nga çfarë? Nga fakti që megjithëse dinë që ka një Zot,
as nuk e falenderojnë, as nuk e lavdërojnë, nuk e adhurojnë si Perëndi. Ky është mëkati kryesor dhe mosbesimin në cilën ndodhen jo besimtarëve sipas Romakëve 1:21. Por ju keni një varg tjetër të njohur te Kolosianëve 3:17 ku apostulli Paul përsëri thotë: "Dhe çdo gjë që të bëni me fjala me vepër, t'i bëni në emër të Zotit Jezus, duke falendëruar Perëndin atë nëpërmjet tij." Pra mirënjohja dhe falënderimi është përgjigjja e duhur e çdo besimtari ndaj çfarë është duke ndodhur dhe është në fakt fruti i frymës së shenjtë, siç thuhet te Galatasve 5:2. Pra edhe një herë, vëllezër motra, çdo gjë që ne kemi është dhuratë nga Perëndia. Dhe Perëndia është i mirë gjithmonë dhe është gjithmonë ujak. Mungesa e falënderimit do thotë që ne po jetojmë në fakt si idhujtarë, si njerëz që nuk e adhurojnë Perëndin, por adhurojnë diçka tjetër. Sepse besojmë që ne i marrim gjërat nga vetja jonë apo nga aftësia jonë. Pra që të përjetojmë edhe një herë paqen e Perëndisë, le të ofrojmë lutjet tona me besim, me shpresë dhe me falënderim për çdo gjë që Perëndia po lejon në jetën tonë, sepse është për të mirën tonë. Dhe në këtë mënyrë ne shprehim që ne jemi të gatshëm të nështrohemi Perëndisë dhe të bindemi atij në çdo situatë dhe në çdo rrethanë. Pyetja edhe një herë për secilin prej nesh edhe për mua është: a jemi ne falëndërues Perëndisë për çfarë ai ka bërë? Çfarë ai po bën? Çfarë ai do të bëjë? Çfarë ai na ka të bërë neve? A jemi falëndërues pra për çdo gjë? Mirënjohja dhe falënderimi duhet të jenë pjesë normale e zakonshme dhe mungesa e mirënjohjes dhe falënderimit është në fakt arsyeja, një nga arsyet pse ne mund të jemi të karakterizuar nga shqetësimi. Pra, çfarë kemi parë deri tani? Nëse ne lutemi me besim dhe me mirënjohje, me falënderim Perëndia çfarë premton? Vargu 7 na tregon neve që Perëndia premton që ai do të ruajë edhe zemrat tona, edhe mendjet tona. Pra, më saktë paqja e tij. Vini re vargu 7. Vargu 7 kemi një premtim të mrekullueshëm që pavarësisht nëse marrim apo jo kërkesat që ne jemi lutur Perëndisë, Perëndia premton, ose më saktë paqja e Perëndisë thotë që është më e mrekullueshme, thotë, se çfarë ne mund të imagjinojmë. E te kalon thotë imagjinatën tonë, ky është një premtim pra që Perëndia do ruajë edhe zemrat tona, edhe mendjet tona. Edhe është një premtim në fakt i sigurt, është një premtim jo një dëshirë, pra, shpresoj që do ndodhë kështu. Jo, është një premtim pra që ne do të përjetojmë paqen e tij pavarësisht nëse kërkesat edhe njerëz, duhet ta theksoj këtë. Pavarësisht nëse kërkesat që ne kemi bërë Perëndisë janë sipas vullnetit të tij apo nuk janë, i marrim apo nuk i marrim kërkesat tona. Premtimi i Perëndisë është që ne do të kemi paqen e tij. Përmes besimit në Jezu Krishtin, si Zotin dhe shpëtimtarin ton, ne kemi paqen me Perëndin dhe paqja e Perëndisë është frut i frymës së shenjtë. Ecjes ton me frymën e shenjtë. Tani, shikoni pak shprehjen paqja e Perëndisë. Do thotë që ne do të kemi me fjalë tjera të njëjtën paqe që gëzon vetë Perëndia. Dhe Perëndia nuk ka asnjë lloj shqetësimi me qëra fjala. Kjo është paqja që Zoti Jezu Krisht premtoi te Gjoni 14:27. Vetë Zoti Jezu Krisht thuhet në Bibël që ai është Zoti i paqes. Në fakt, madje Bibla thotë te Efesianëve kapitulli 2:14 që ai është paqja jonë. Pra, dëgjoni pak më. Perëndia premton që ai do të na jap paqen në mes të çdo lloji rrethane. Edhe do shikojmë çfarë më thon me tutje. Shprehja që kemi me tutje është që ja te kalon çdo asgjësi dhe unë theksova. Paqja e Perëndisë është aq e mrekullueshme, aq e paimagjinueshme sa te kalon çdo lloj përfytyrimi njerëzor. Dhe në fjalët e një autori të njohur, ajo shkruan kështu mjaft bukur. Ngushullimi nuk është mungesa e problemeve. Pra dëgjoni me vëmendje. Ngushullimi nuk është mungesa e problemeve. Ngushullimi është prania e Perëndisë në mes të problemeve. Tani, lejon t'ju jap një shembull mjaft domethënës. Unë pak shpresoja që Beni do të vendosë, harrova ta i thoja, që do të këndonim atë këngën që ne kemi në shqip që quhet Kur paqja vjen si lum. Por nuk e di nëse ju e dini historinë e autorit që ka shkruar këtë këngë. Kjo këngë ka shkruar nga Horitarios Pafort, nuk e di nëse intereson e por mund ta kërkoni në internet. Është në fakt ishte një biznesmen edhe një krishter i devotshëm nga Chicago. Në fakt ishte një mik i afërt i Dwight Moody, një ungjilltar i njohur. Dhe ai kishte investuar në fakt shumë në jetën në ato pasuritë e patundshme. Dhe ndodhi që brenda një nate ai humbi gjithçka nga ato investimet që ai kishte bërë. Jo vetëm kaq, por humbi edhe djalin e tij. Por mos e lëm me kaq,
Ai vendosi që të çonte bashorten e tij me 4 vajzat e tij për t'i ngushëlluar në një udhëtim në Angli bashkë me ungjilltarin Dwight Moody, por në momentin e fundit ai duhet të qëndronte për shkak të punës së tij dhe më vonë ai mori një telegram nga bashortja e tij dhe tha: "Ania pati probleme, vetëm unë kam shpëtuar." Pra, humbi edhe 4 vajzat e tij. Haretari of Spafford mori anijen bashkë me bashorten e tij dhe shkoi në vendin ku pikërisht ku ishin mbytur 4 vajzat e tij. Dhe pikërisht në atë vend i frymzuar, jo i frymzuar në kuptimin biblik, shkroi pikërisht këngën që ne këndojmë, kur paqja si lum. Paqja e Perëndisë te kalon çdo imagjinat njerëzore. Tani vim të shprehja paqja e Perëndisë, do të ruaj zemrat tuaja thot në dhe mendjet tuaja në Krishtin Jezus. Tani fjalë për fjalë, paqja e Perëndisë do të jetë thot si, do të jetë si një roje thot rreth zemrave dhe mendjeve tuaja. Fjala kjo ose folja apo fjala do të ruaj përdoret si një skuadër ushtarësh që dërgohen për të ruajtur një qytet që askush mos shkaktoj trazira dhe mos ketë probleme. Dakor? Apostulli Paul po e përfituron paqen e Perëndisë si një garnizon ushtarësh që ruan mendjet dhe zemrat tona. Dhe në fakt duket e natyrshme se qyteti i Filipisë ruhej nga një garnizon ushtarësh romak dhe besoj që filipianët duhet ta kenë vlerësuar këtë gjë, duhet të kuptuar ç'do thotë kjo. Por çfarë do thotë që paqja e Perëndisë do të ruaj zemrat dhe mendjet tuaja? Fjala zemër në Bibël është përdorur në mënyrë në mënyrë figurative, do thotë që është qendra e kontrollit të gjithë mendimeve tona, gjithçka që del nga ne, dhe mendjet i referohet mendimeve që dalin nga mendja jonë. Dhe duket që kur Pali thotë që do ruaj zemrat dhe mendjet tuaja, do thotë që paqja e Perëndisë do të ruaj juve tërësisht, do ruaj ndjenjat tuaja, do ruaj të menduarit tuaj, do ruaj veprimet tuaja. Perëndia ju ruan thotë, si një garnizon që ruan thotë një qytet mjaft mirë. Edhe lavdi Perëndisë që ne harrojmë shpeshherë që ai që ruan zemrat dhe mendjet tona është Perëndia. Lavdi Zotit që Perëndia ruan zemrat dhe mendjet tona. Në fund fare apostulli Paul thotë në Krishtin Jezus, dhe çdo më thon kjo në Krishtin Jezus, do thotë që paqja e Perëndisë që ne mund të kemi në mes të problemeve, në vend shqetësimit, thotë është e mundur për të gjithë ato që janë në Krishtin Jezus, që do thotë që Zoti Jezu Krisht vdiq dhe u ringjall të tretën ditë, dhe ai rron dhe ndërmjetson tani për neve, dhe vetëm përmes besimit në Jezu Krishtin si Zotin dhe shpëtimtarin ton, ne mund të kemi paqen me Perëndin, mund të kemi paqen e Perëndisë që na ruan edhe zemrat dhe mendjet. Pra kjo paqe që ruan zemrat dhe mendjet tonë është e mundur vetëm përmes besimit në Jezu Krishtin. Tani, për rast se kalojmë tek dy pikat e fundit, pra dy përbërësit e fundit të mos shqetësuarit, është merrni zemrën dhe zërën mota, mbajini mend premtimin e Perëndisë që kemi në Krishtin Jezus. A keni ju një marrëdhënie shpëtuese me Jezu Krishtin, si Zotin dhe shpëtimtarin tuaj? A është ai Zoti që drejton jetën tuaj? Dhe a është ai shpëtimtari juaj? Tani, çfarë kemi parë deri tani? Ju lutem, le ta zëvendësojmë përgjigjen e gabuar ndaj problemeve, pra shqetësimin me çfarë? Me lutjen e duhur, pra që është me besim dhe me shpresë dhe me falënderim, dhe kemi premtimin që paqja e Perëndisë do ruaj zemrat dhe mendjet tona, por vetëm kaq. Por le ta zëvendësojmë edhe me çfarë tjetër? Në vargun 8, apostulli Paul na thotë që duhet ta zëvendësojmë edhe me mendimet e dhura. Tani për shkak të kohës unë nuk do të ndalem shumë në këtë pikë, në dy pikat e fundit, por kjo duket ose mund të duket si një nxitje e përgjithshme, se Pauli thotë sfundi, lezer, por mund ta marrim si një nxitje e përgjithshme që ka lidhje me qëndrueshmërinë tonë krishtere, ose mund të ketë lidhje pikërisht me shqetësimin. Tani kjo është vërtet që kjo është një nxitje e përgjithshme që ne duhet mendojmë si duhet, sipas fjalës së Zotit, por mendoj se ka lidhje më shumë në lidhje me shqetësimin. Ne në kohë vështirësish, në kohë problemesh, ne duhet ta ripërtërim mendjen më shumë se në çdo herë, sepse pikërisht kur ne jemi duke shqetësuar, ne jemi duke besuar gjërat që janë pa të vërteta për Perëndin, gjërat pa të vërteta për veten tonë, gjërat pa të vërteta për situatën tonë, gjërat që ne po kalojmë, pra na bëjnë neve të kontrollohemi nga ndjenja. Në vargun 8, në fakt apostulli Paul na jep në 6 cilësi që duhet të dallojnë mënyrën se si ne duhet mendojmë në çdo rrethanë, por sidomos në mënyrë të veçantë kur ne jemi duke shqetësuar. Pra duhet mendojmë me fjalë tjera sipas fjalës Perëndisë,
Pra dhe burimi milionit ju tërheq vëmendjen në këtë pikë. Edhe cili mund të jetë burimi që ne po shqetësohemi? Burimi mund të jetë sepse ne nuk po mendojmë sipas fjalës sot, nuk po mendojmë sipas këtyre gjërave që thot apostulli Paul që ne duhet mendojmë dhe duhet banojmë. Në fakt, ai thot sfundi vëllezër të gjitha gjërat që janë të vërteta, që janë të gjitha që janë të ndershme, të gjitha që janë të drejta, gjithë më radh, të gjitha këto mendoni dhe në këto gjëra banoni thot, dakor? Por edhe një herë milionit të tërheq vëmendjen në këtë pikë që në situata shumë të vështira ne jemi të prirur që të besojmë gjëra që nuk janë të vërteta. Në fakt, ju keni një shembull në buletin që ne kemi qenë duke trajtuar në 2 javët që do nga java kaluar dhe sot, që flet për kombin e Izraelit, që ato po hynin në tokën e premtuar, ja ku është Perëndia që i ka çliruar nga dora e Egjiptit, dhe ja ku hyn në Egjipt, edhe ato nga frika ndaj njerëzve në cilën ata duhet hynin, e dini çfarë besojnë për Perëndin, shikoni tek ligji për të rirë 1:27. Shikoni çfarë besojnë ata. Zoti thot na urren, për këtë arsye na nxorri nga vendi i Egjiptit për të na dorëzuar thot në duart të Amorejve dhe për ta shkatruar. Ata po murmurisnin që Zoti urrente dhe donte të shkatronte, por në fakt kjo nuk ishte vërtet. Apo jo? Edhe me lejonit të tërheq vëmendjen me një citim të një predikuesi të njohur në lidhje me ndjenjat. Dhe motra, problemi kryesor në lidhje me shqetësimin, në lidhje me depresionin, në lidhje me ankthin apo me çfarë lloj gjëje, me qëra fjala, depresioni është një thellësi, një spirale në cilën një person ka hyrë së datë shqetësimeve të tij vazhdueshme, sepse po kontrollohet nga ndjenjat e tjera të tij. Me lejonit të citoj një predikues të njohur lidhje me ndjenjat. Edhe ai thotë mjaft saktë. Do të shikoni çfarë thotë. Ndjenjat tona janë duke kërkuar gjithmonë të na kontrollojnë. Dhe nëse ne nuk e kuptojmë, ato padyshim do ta bëjnë këtë. Rreziku është që në nshtrohemi ndjenjave tona dhe të lejojmë ato të na ndikojnë ose të na diktojnë, të qeverisin dhe të na zotërojnë neve dhe të kontrollojnë tërë jetën tonë. Problemi me depresionin, me ankthin, me shqetësimin është që ne jemi të zotëruar nga gjërat që ne besojmë për situatën për që po kalojmë. Pra, nga jemi të kontrolluar, zotëruar, diktuar nga ndjenjat tona. Ju mund të lexoni vetë Psalmin 73. Si psalmisti thot kishte zili thot pa beset, shikoni se si ai ra dhe në fund fare ai ripërtëriu mendjen e tij kur shkoi në praninë e Perëndisë. Dakor? Pastaj ne kur ndodhemi në situata nga më të ndryshme, ne dyshojmë kush është Perëndia dhe dyshojmë se çfarë ai ka bërë dhe fillojmë të besojmë edhe një herë të vërteta të pavërteta rreth Perëndisë, rreth vetes, rreth botës së gjithë më radh. Prandaj ne duhet kalojmë kohë vëllezër motra sa më shumë në fjalën e Perëndisë. Jezusi thotë nuk jeton njeriu vetëm me bukë, por nga çdo fjalë që del nga goja e tij. Fjala e Perëndisë është e nevojshme sepse ne jemi në betejë me kë? Me meshin ton, me mendimet tona që ne i kemi jo në përputhje me fjalën e Perëndisë, ne jemi në betejë me botën që na thot gjëra që pa vërteta rreth Perëndisë për veten e gjëra të rrallë. Ne jemi në betejë edhe me djallin që përdor mekanizmat e tij për të na dekurajuar. Prandaj është e nevojshme që ne ta njohim sa më mirë fjalën e Perëndisë, të mirë pajisur që të jemi në gjendje të bëjmë ballë sulmeve në cilën ne ndodhemi. Te fjalët e urta 23:7 thuhet që një njeri është ashtu siç ne mendon. Mendimet kanë shumë rëndësi. Dhe në fakt ne jemi zakonisht të përtac të mendojmë. Dhe kalojmë kohën në fjalën e Perëndisë të ripërtërim mendjet tona, por më lejoni t'ju kujtoj çfarë thot psalmisti te Psalmi 119, vargu 9 dhe 11. Pra si mund të thot një njeri ta ruaj ose ta bëj rrugën e tij të pastër? Duke ruajtur thot me fjalën tënde. Thot të kam kërkuar me gjithë zemër, mos më lër thot të devijoj nga urdhërimet e tua. Pastaj thot e kam ruajtur fjalën tënde në zemrën time që të mos më katoj kundër teje. Vëllezër, mëkati është gjithmonë kundër Zotit, por ne kur mëkatojmë? Kur fjala e Zotit nuk është në mendje dhe zemrat tona, ne po veprojmë sipas mendjes tonë, jo sipas fjalës së Zotit. Kështu që mund t'i kujtoj edhe një herë që paqja e Perëndisë do të ruajë zemrat tona dhe mendjet tona vetëm kur ne po mendojmë sipas fjalës së Zotit, po veprojmë sipas fjalës së Zotit. Jezusi lutet te Gjoni 17:17. O atë shënderoj, në të vërtetë është fjala jote. Ose fjala jote është e vërteta. Pra ne duhet meditojmë dhe duhet banojmë në të gjitha gjërat që janë të vërteta. Dhe apostulli Paul thotë, mendoni, dhe s'kemi kohë ta kalojmë, mendoni, thotë, banoni në këto gjëra. Pra ne duhet sigurohemi vazhdimisht që po mendojmë
në çdo situatë, por edhe në mos kur jemi duke shqetësuar, të gjitha gjërat që janë të vërteta, që janë të ndershme, të drejta, të pastra, të dashura, që janë me famë të mirë, nëse ka ndonjë virtyt, thot apostulli Paul, dhe nëse ka ndonjë lëvdim, këto mendoni. Problemi është që prirja jonë përballë problemeve është që ne të mos mendojmë gjëra si të vërteta, të ndershme gjithë më radhë. Edhe mund të jap një shembull. Kur dikush bën juve diçka të padrejtë, edhe me lejoni, testoni veten tuaj. Nëse unë bëj diçka të padrejtë, dhe nuk është hera e para se fundi që do ndodh. Filloni kontrolloni mendimet tuaja, ose kur dikush bën të padrejtë, mos le ta heqim nga vetë. Përfitroni se çfarë ju mendoni për Perëndinë në atë moment, çfarë po mendoni për personin tjetër, a janë të vërteta, a janë të ndershme, a janë të pastra, a janë të dashura gjithë më radhë. Problemi është që kur ndodhin vështirësi, ne nuk mendojmë si duhet. Kapemi nga situata. Prandaj Paqja thotë në mes të situatës, ne duhet çfarë bëjmë? Perëndia po na zbulon neve si mendojmë. Dhe çfarë është detyra jonë? Është të pendohemi nga të gjitha mendimet tona dhe të mendimet tona të jenë si të gjitha të vërteta, të gjitha të ndershme, të gjitha të drejta, të gjitha të pastra, të dashura, me famë të mirë, nëse ka ndonjë virtyt dhe nëse ka ndonjë lëvdim, këto mendoni dhe këto bëni. Kështu që kjo është çfarë na fton apostulli Paul. Tani, në lejoni të drejtohem juve në këtë moment, bashkë edhe vetes time. Tani në këtë moment, ju vetë, a keni mendime që nuk janë të vërteta? A keni mendime që nuk janë të ndershme, të drejta, të pastra, të dashura, dhe që nuk kanë famë të mirë? Nëse i keni, çfarë po thotë fjala e Perëndisë tani? Ndalo së menduari të gjitha këto gjëra, mos bano në këto gjëra, fillo të mendosh të gjitha gjërat që janë të vërteta e deri në fund. Pra çfarë duhet bëjmë? Vëllezër motra, jo vetëm duhet ta zënësojmë shqetësimin, përgjigjen e gabuar ndaj problemeve me lutjen e duhur, me menduarit e duhur, por edhe me veprimin e duhur. Dhe është vargu 9. Pra që paqja e Perëndisë të ruajë zemrat dhe mendjet tona, apostulli Paul thotë duhet të veprojmë sipas kujt, sipas fjalës Perëndisë. Dhe shikoni çfarë thotë apostulli Paul për Filipianët. Dhe jo ta thjeshtoj, apostulli Paul po thotë ju Filipianët keni marrë, thotë çfarë? Dhe keni mësuar, falni, dhe keni marrë, keni dëgjuar, dhe çfarë? Dhe pat në mua. Të gjitha këto gjëra. Pra, gjitha gjërat që ato kanë mësuar nga çfarë kanë mësuar Pali. Dhe gjitha gjërat që ata kanë dëgjuar për Palin dhe kanë parë në jetën e Palit, çfarë duhet të bëjmë? Duhet i praktikojmë këto gjëra dhe çfarë është premtimi? Thotë që premtimi është që Perëndia i paqes do të jetë me ju. Po ne ku i gjejmë faktikisht mësimin e apostullit Paul. Ku e gjejmë neve jetën e apostullit Paul? Shembullin e tij e gjejmë në fjalën e Perëndisë. Është shkruar tani një herë për gjithmonë për neve, për dobinë tonë. Kështu që çdo ditë ne duhet sigurohemi që po veprojmë në përputhje me fjalën e Perëndisë që na zbuluar, qoftë me shembullin e Palit apo me jetën e Palit mësim, por edhe gjithë mësimet dhe gjithçka që na ka dhënë Perëndia. Te Romakëve 15 Katë thuhet sepse të gjitha gjërat që u shkruan në të kaluarën shkruan për mësimin tonë. Vëllezër, gjitha gjërat janë shkruar për neve, për të mirën tonë. Me anë të këmbguljes dhe të ngushëllimit të shkrimeve të kemi shpresë. Pse nuk kemi shpresë? Sepse nuk e njohim fjalën e Perëndisë, nuk njohim shembujt dhe gjërat që janë shkruar për të mirën tonë. Pastaj te para Korinthëve 10:11 përsëri apostulli Paul thotë gjërat që janë shkruar pra janë shkruar për paralajmërimin tonë. Pra fjala e Zotit, vëllezër e motra, është për të mirën tonë, është dobishme për neve, është dobishme shkruar për ne ta praktikojmë atë çdo ditë. Po mësojmë fëmijëve çdo ditë. Edhe apostulli Paul madje e para Korinthëve 10:13 premton thotë asnjë tundim nuk ju ka gjetur juve, thotë, përveç se tundimit njerëzor, por Perëndia thotë është besnik dhe nuk do të lejojë që të tundoheni përtej fuqive tuaja, por me tundimin do t'ju japë edhe rrugdalje që ju mund të përballoni. Vëllezër motra, fjala e Perëndisë është shkruar që ne jo të informohemi për saj, ose jo vetëm të informohemi. Fjala e Perëndisë është shkruar që ne ta zbatojmë. Vetë Zoti Jezusi Krisht thotë dishepujve të tij dhe neve, te Gjoni 13:17. Po ti dini këto gjëra, të lumtur jeni nëse do t'i bëni këto gjëra. Të lumtur janë ato që zbatojnë fjalën e Perëndisë, jo që njohin fjalën e Perëndisë. Apo te Gjoni 15:11 Jezusi përsëri thotë
Këto gjëra ua kanë thënë që gëzimi im të qëndrojnë e ju dhe gëzimi juaj të jetë i plot. Vëllezër mota, si mund ta përjetojmë gëzimin e Zotit? Duke jetu, duke menduar, duke dëshiruar, duke motivuar, duke vepruar sipas fjalës së Zotit. Mendo si duhet, dëshiro si duhet, vepro si duhet dhe do ndjesh si duhet. Ky është premtimi i Perëndisë. Ne do të mbytemi, vëllezër mos, më lejoni t'ua premtoj këtë gjë. Në bazë të autoritetit të fjalës Perëndisë, jo në autoritetin, unë jam askush. Por në bazë të autoritetit të fjalës Perëndisë, ne do të mbytemi nga shqetësimet, sepse nuk jemi duke menduar, vepruar sipas fjalës së Zotit. Kur ne nuk jemi duke menduar, dëshiruar, lutur me falënderim në gjitha mërat që kemi parë sot, zemrat tona do të jenë plot me shqetësime. Por në qoftë se ne jetojmë sipas, mendojmë, veprojmë sipas fjalës së Perëndia, do të ruajë zemrat tona. Njerëzit humbasin mendjen me çfarë fjala. Dhe nuk është një temë që mund të hyjmë. Keni parë njerëz me probleme mendore? Ne mendojmë si njerëz që jemi aq arrogant sa ne mendojmë që ne mund të fusim në mendjet tona çfarë do lloj gjëje, mund të mendojmë çfarë do lloj gjëje, mund të bëjmë çfarë do lloj gjëje, asnjë gjë nuk do na ndodhë neve. S'është e vërtetë. Mendja e njeriu nuk është supozuar të jetë kazan plerash. Mendja e Perëndisë është ku të mendohen mendimet e Perëndisë. Dhe njerëz mbushin mendjen e tyre si kazan plerash dhe thonë çfarë po më ndodh mua. Smundjet mendore, me qëra fjale, janë problemet e mëkatit dhe të gjërave që ne mbushin mendjen tonë në mënyrë të vazhdueshme. Më lejon t'ju tregoj një shembull personal, një shoku tim nga universiteti. Ishte student i shkëlqyer, ishte shoku im më i ngushtë nga peshkopia. Mbas mbaroi universitetin, u duk sikur u fut në rrugën e shkëlqyer, por asnjëherë nuk u fut. Ishte thjesht një lojë që ai u fut. Në gjithë përgjërimet e mia. Dhe ai u fut duke lexuar lloj historie, lloj filozofish nga filozof, që pjesa më e madhe e tyre kanë vrarë veten. Mas disa kohësh e takoj, gjende ati duket e vështirë. Kaloi fare kohë, nuk e takoj më. E marr një ditë telefon, ku je? Kush je, tha, nuk të njoh. Dhe pastaj fillova duke pyetur, kush je? Jam Genci. Oh, m'fal, tha, se kam dalë nga spitali i kësaj psikiatrista. Mas një farë kohë, i kanë folur shumë qartë, i kanë thënë, Beqir, ka pas emrin. Çfarë ti fut në mendjen tënde do shkatroj ty. I kanë thënë, e kanë paralajmëruar në mënyrë të qartë. Ta nuk e di tamam gjithë historinë e tij çfarë ka ndodhur dhe nuk e kam zbuluar, por ai nuk jeton sot më. Nuk jeton më sot. Shqetësimet mendoj që shkatruan. Jetë. Apostulli Paul thotë kështu, ato gjëra thotë i bëni dhe Perëndia i paqes do të jetë me ju. Në vargun 7, Pauli na ka thënë Perëndia i paqes do të ruajë zemrat dhe mendjet tuaja, dhe tani Perëndia i paqes do të jetë me ne. Perëndia i paqes do të thotë që Perëndia është burimi dhe dhënësi çdo bekimi të vërtetë dhe Perëndia është i gatshëm dhe është në gjendje në çdo kohë dhe në çdo moment të ruajë mendjet tona dhe Perëndia do të jetë me ne. Vëllezër motra, lutu me besim dhe me falënderim. Mendo si duhet, vepro si duhet dhe Perëndia i paqes do të jetë me ju. Perëndia është pranisht në jetën tonë kudo. Edhe cili është edhe një burimi i shqetësimeve. Vëllezër motra, ju ftoj këtë mëngjes të kontrolloni çfarë ju dëshironi këtë mëngjes. Çfarë ju besoni, çfarë mendoni, apo veproni sipas fjalës së Zotit. Shpreh edhe një herë shqetësimin, përgjigjen e gabuar ndaj problemeve dhe zënsoje me çfarë? Me lutjen e dur, me të menduarit e dur dhe me të vepruarit e dur. Dhe ju ftoj këtë mëngjes, nëse ju nuk e njihni Zotin Jezu Krisht si shpëtimtarin dhe Zotin tuaj. Jo vetëm që paqja e Perëndisë nuk do të ruajë zemrat dhe mendjet tuaja. Por jo vetëm kaq. Por Perëndia i paqes nuk është me ju. Por jo vetëm kaq, ju nuk jeni në paqe me Perëndin, ju nuk jeni i pajtuar me Perëndin. Kështu që madje do thojë ju jeni në armiqësi me Perëndin dhe vetëm përmes pendimit nga mëkati dhe besimit në Jezu Krisht si Zot dhe Shpëtimtar, ju do të keni paqe me Perëndin,
Perëndia i paqes premton që do të ruajë zemrat e mendjet tuaja dhe Perëndia i paqes do të jetë me ju. Dhe me këtë në mendje ju ftoj tani të kujtojmë që paqja që ne kemi me Perëndin, gëzimin e Perëndisë. Perëndia i paqes që është me ne është e mundur vetëm për shkak të një arsye të vetme. Për shkak të jetës dhe vdekjes së Jezu Krishtit, Biri i Perëndisë, Zotit dhe shpëtimtarit tonë. Ai erdhi për të na shpëtuar dhe për të na kthyer neve tek Perëndia. Jezusi është paqja jonë. Ai na ka bërë paqen midis nesh dhe Perëndisë. Kështu që ju ftojmë të mëngjes në vazhdim të reflektojmë mbi veprën e madhe të Perëndisë në Krishtin Jezus. Mbi dashurinë dhe sakrificën e tij të madhe. Siç na urdhëruar nga vetë Zoti Jezu Krishti, siç na tregohet nga te para Korinthëve 11, vargu 23 deri në 30. Kjo dashuri kaq e madhe, kjo sakrificë kaq e madhe na paraqitet neve këtë mëngjes, me anë të bukës edhe me anë të lëngut të rrushit. Dhe të dyja këto simbolizojnë në mënyrë të mrekullueshme që Jezusi vdiq për neve, jetoi, vdiq, u ringjall dhe jeton përgjithmonë për neve. Perëndia është i përkushtuar, vëllezër e motra, ndaj të mirës tonë me një kosto të pafundme për veten e tij,